Keni ardhur për herë të parë në Shqipëri në një, le të themi, në mënyrë zyrtare, po. Për të takuar figurat kryesore politikës së Shqipërisë dhe unë pash pak kalendarin që ma çuan bashkëpunëtorët tuaj, ku ju do të takoni kryetarin e parlamentit, do të takoni kryeministrin e vendit, do të takoni kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha, por nuk do të takoni presidentin e Republikës, nuk do të takoni zotin Sali Berisha. Prezidentin e Republikës nuk do të atakoj sepse ka një vizit jashtë vendit, nëse ka realizuar, nëse do t'jetë në vend, gjithsesi do të atakoj, sepse dhe me zotin Meta kemi edhe njohje personale shumë vjeçare, por do të atakoj liderin e opozitës, pa dyshim zotin Basha, me cilin kemi pasur raporte bashkëpunimi edhe në kuadër të përkatësis tonë si parti të qendrës e djathë, dhe më takon që si udhëheci opozitës Kosovë të atakoj udhëhecin opozitës Shqipëri. Këtu ka një çarje, nuk besoj që s'keni informacion. Problemet e tyre të mbrëmshme, neve nuk në atakojnë, unë e di që kryetari Partisë Demokratike është Lulzim Basha, dhe Lulzim Bashën do të atakoj. Për sa i përket çështjeve të tyre, pa dyshim, shpresoj që do t'i zgjidhin, por që një gjë mund të them, çdo vendi i duhet një opozitë fortë dhe konsoliduar, sepse korrekton edhe përmirëson qeverinë dhe nuk lejon bëhet gabime. Ne e shohim prej Kosovës me këtë çardhje situatën në cilën gjendet opozita në Shqipëri, sepse besojmë që do t'i ndihmojmë qytetarëve të Shqipërisë në ratë parë, por vërtet edhe qeverisjes në vend sigurisht e konsoliduar, siç ka pasur faza caktuara që ka qenë qofte majta, qofte djathta në opozitë.